Drejtori zyres për Kosovë dhe Metohi Petar Petković ka thënë sot se Prishtina po rënon dialogun dhe se sulmet ndaj serbe janë rezultati retorikës antiserbe të kryeministrit Albin Kurti. Në Twitter ai ka thënë kryetarës së grupit parlamentar të vetvendosjes Mimoza Kusari Lila se qëllimi i dialogut është që të gjithë njerëzit në Kosovë të jetojnë normalisht, por se dirisa pala prishtinasa për rënon dialogun po hidhen bomba në drejtim të Kosovës shtëpit e serbe. Dialogu Mimoza Kusari Lili po zhvillohet që të gjithë njerëzit në Kosovë dhe me të hitë jetojnë normalisht, derisa jo po rënon i dialogun po hidhen bomba në shtëpit e serbe në Kosovë dhe Metohi. Kjo është pasojë e anti-retorikës serbe dhe veprimet e njëanshme të Albin Kurtit, ka theksuar Petković së bashku me disa foto nga fshati Mogil, afër Vitis, ku mbrëm është hedhur një granat dore në shtëpinë e familjes serbe Jovanović, e cila fatmirësisht nuk ka shpërthyer. Kryetari i Komisionit Parlamentar për Kosovë dhe Metohi Milovan Drecun deklaroi se me lëvizjet e fundit të njëanshëm lidhur me targat dhe dhunën ndaj popullit serb, Prishtina definitivisht i ka vënë në pikpyetje dialogun dhe ka rrezikuar atë transmeton radio-televizioni Serbis. Drecun tha se nuk e ka të qartë se ku po mbështet optimizmin i dërguar i posaçëm i Bashkisë Evropiane për dialogun Miroslav Lajçak në faktin se do të arrihet një lloj marrëveshje ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës dhe si i gjithë procesi i normalizimit do të përfundojë me një afat të caktuar. I dërguar i posaçëm i Bashkisë Evropiane për dialogun Miroslav Lajçak tha në forum në Dubrovnik se 3 ose 4 marrëveshje janë gati për Beogradin dhe Prishtinën dhe sa i pret që ato të finalizohen së shpejti. Serbia ka bërë shumë dhe meriton me shumë respekt dhe mirë kuptim dhe me shumë mbështetje nga Parlamenti Evropian, tha eurodeputeti hungarez Andor Deli për cilë radio televizioni Vojvodinës. Në një intervist për Veçernjë Novosti, Deli ka vlerësuar se diçka ka ndodhur në Parlamentin Evropian në dy vitet e fundit. Në vend që të shtyjë zgjerimin dhe të ndihmoj atë proces, ai tani është bërë një lloj frenusi. Një rezolutë e tillë për Serbinë në asnjë mënyrë nuk ndihmon për të përshpejtuar rrugën drejt antarësimit të plot, tha eurodeputeti hungarez. Ai deklaroi se një tekst i tillë nuk shërben aspak për të ndërtuar besueshmërinë e Bashkisë Evropiane në kuptimin që ajo dëshiron vërtet të zgjerohet në Ballkanin Perëndimor. Sot në qendrën memoriale në Potoçare do të mbahet një përkujtimi i cili do të shënon 27 vjetorin e martirizimit të boshnjakëve në Korrik të vitit 1995. Këtë vit do të varrosen eshrat e 50 viktimave të tjera të identifikuara. Përkujtimi fillon në orën 11 me transmetimin e video mesazheve dhe fjalimeve të zyrtarëve dhe më pas do të nderohen viktimat dhe do të vendosen kurora me lule. Manastiri i Deçanit vlerësoi se një grup që e quen veten historian të Deçanit vazhdimisht shpifin dhe se katër sulme të armatosara në këtë manastir dhe muhimi të drejtave ligjore janë treguesi më i mirë se Deçani i lartë është në nënkërcnim. Në këtë mënyrë ka reaguar manastiri ndaj pretendimeve të shoqatës së historianëve të Kosovës Ali Hadri se vendimi i organizatës Evropa Nostra për përfshirjen e manastirit në listën e monumenteve të rrezikuara ishte i gabuar. Kjo shoqat deklaroi se manastirin gjithmonë është ruajtur nga shqiptarët vendas, ata besojnë se policia e Kosovës duhet të jetë në krye të sigurisë së manastirit dhe se manastirin e kërcënon vetëm nga politika dashakeqe e kreut të manastirit të Igumenit Sava Janjić. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka thënë se qeveria e Kosovës duhet të mirret më shumë me çështjen e dialogut me Serbinë dhe siç theksoi ai, marrëveshjet e nënshkruara në të kaluarën janë bërë për të mirën e Kosovës dhe qytetarët e saj, raporton Ekonomia Online.
Dialogu duhet të preokupoj më shumë qeverin sepse është detyrë e tyre, por besoj se edhe kjo qeverie kupton me vonesë në të kaluarën, marrëveshjet që janë bërë për të mirën e Kosovës dhe për të mirën e qytetarëve tonë, për forcimin e sovranitetit dhe sundimit të ligjit në të gjitha anët e vendit, por u të kënë atyre që të shtynë këtë proces për para, tha Krasniqi. A i po ashtu tha se sjellja dikurshme e partisë që tani është në pushtet nuk është traditë e Partisë Demokratike të Kosovës, duke shtuar se partia që a i drejton preferon më shumë Kosovën se sa interesat partijake. Që nga mëngjesi sotëm gazi nuk po kalon për në Gjermani për mes gazjellësit Nord Stream 1 dhe është e pasigurt nëse pas riparimit 10 ditor furnizimi do të rjedhë sërish. Si pas njoftimit të operatorit, punimet në gazjellësin do të zgjasin deri me 21 kurrik dhe gjatë këtyre punimeve nuk do të ketë dërgesa për në Gjermani. Ministri i Ekonomisë së Gjermanisë Robert Habeck është duke llogaritur në skenar më të keq pasi ka frikë se Rusia mund të përdorë punimet për të ndaluar plotësisht furnizimin edhe pas riparimit. Në të njëjtën kohë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky thotë se do të gjendë të gjithë ushtarët rusë që morën pjesë në granatimet e qyteteve të Ukrainës, raporton Interfax e Ukrainës në një adresim përmes videos, pasi Kievi njoftoi se 15 persona u vranë nga bombardimet e një ndërtese banimi në rajonin e Donetskit, Zelenski tha se kushdo që urdhëroi sulmet e tilla dhe kushdo që i kryen ato është duke vrarë absolutikisht me vetë dije. Moti sot do të jetë kryesisht me diell me zhvillime të dobte dhe mesatare me vranësira gjatë ditës. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë nga 21 deri në 25 gradë Celsius.